7 mars, Jezusi në të gjitha shkrimet. Dhe eunuku duke ju drejtuar Filipit tha: "Të lutem, për kë e thot profeti këtë? Për vetveten apo për dikë tjetër?" Dhe Filipi, duke hapur gojën dhe duke filluar nga ky shkrim, i shpalli lajmin e mirë për Jezusin. Veprat e apostujve 8:34 deri në 35. Teksa udhëtojmë në përfaqet e Biblës, e dallojmë që Jezusi nuk erdhi papritur e pa pandehur. Nga fillimi e deri në fund, Biblia është një libër që ka të bëjë me të. Në të vërtetë, edhe profetët e beslidhjes së vjetër shkruan për Jezusin në frymëzimin e frymës. Nëse i largojmë syt nga Krishti, atëherë, sado mirë që ta njohim shkrimin, do të na mungojë qendra, çelësi dhe heroi i tij. Tek ungjit, Jezusi drejtoi njerëzit e beslidhja e vjetër për t'i ndihmuar ata që të kuptonin se kush ishte ai. Në fillim të shërbesës së tij, një herë ai ishte në sinagogë, duke lexuar rrotullën e Isaias. Luka na thot se kur mbaroi, ai filloi t'u thoshte dëgjuesve të tij: "Sot është përmbushur ky shkrim në veshët tuaj." Luka 4:21. Më vonë, kur po u fliste njerëzve që ishin veçanërisht të interesuar dhe i njihnin shkrimet e beslidhjes së vjetër, Jezusi i paralajmëroi ata: "Ju hetoni shkrimet, sepse ju mendoni të keni në to jetë të përjetshme. Dhe këto janë ato që dëshmojnë për mua." Gjoni 5:39. Pas vdekjes dhe ringjalljes së tij, kur takoi disa nga ndjekësit e vet të dëshpëruar në rrugën për në Emaus, Jezusi, duke filluar nga Mojsiu dhe nga të gjithë profetët, u interpretoi atyre në të gjitha shkrimet gjërat që kishin të bënin me veten e tij. Luka 24:27. Me fjalë të tjera, Jezusi mësoi qartë se çdo pjesë e beslidhjes së vjetër e gjen fokusin dhe përmbushjen e saj në të. Kur lexoni shkrimet, ju takoni Jezusin, sepse ky libër dëshmon për të. Edhe nëse studimet tona dhe të kuptuarit e fragmenteve të beslidhjes së vjetër na japin të vërteta etike të mira dhe të rëndësishme për jetën, ekziston një rrezik i madh që të mos dallojmë vetë të vërtetën, Jezusin. Qëllimi i çdo faqeje të Biblës suaj është që ju të takoni Jezusin, ta njihni atë dhe të shpallni emrin e tij madhështor, dhe gjitha kjo është për lavdinë e tij. Në çdo predikim që dëgjoni, në çdo mësim që studioni dhe në çdo fragment të fjalës së Perëndisë që lexoni, pyesni veten: a më solli te Krishti? A e zbulova Jezusin në këtë pasazh? Mos ndaloni së dëgjuari, së studiuari dhe së lexuari, derisa të mund të përgjigjeni po, sepse vetëm në të i gjejmë thesaret e shpëtimit, të së vërtetës, të urtësisë dhe të ngushëllimit.